Punajm përshëndetje në fakt nuk është zhvillim të ri apo çka mund të njoftojmë të gjithë ndjekësit e televizionit Kanal 10 megjithatë të gjithë mediat jemi duke qëndruar këtu shumë afër vendit të ngjarjes pra fshatit Bajs të komunës së Zveçanit në pjesën veriore të Mitrovicës ku edhe ka mbetur i vrarë një polic i Kosovës në orët e hershme të mëngjesit të së dielës si dhe një pjesëtar tjetër që është lagosur dhe lënduar. Në fakt nëse mund të avreni për mes pamjeve, mund të shohim dy kryqëzime ku në anën e djathtimën të shpje konkretisht të vendi ngjarjes, derisa pjesa drejt vazhdon të pika kufitare në Jarinje, e cila është e hapur, mund të lëviz, kem parë makina qytetar të pjesë veriut që kanë lëvizur lëshëm, ndërka që pjesa që të shpje për në Bajsk është blokuar dhe si që po eshin edhe nga pangjet, është vetura njësi speciale të Kosovës e cila është duke qëndruar dhe nuk e lejon kalimin qoftë të mediave apo të qytetarve në atë pjesë. Në fakt, para disa minuta shkem par edhe veturat shumëta të policisë të Kosovës që janë drejtuar në drejt pikës kufitare në Jarinjë, jo në fakt në fshatin Bajs ku edhe ka ndodhur vetë ngjarja. Megjithatë mund të themi që para disa minutave kem parë edhe një makinë të Eulexit që është drejtuar pikërisht ku edhe jemi duke raportuar pra nga fshati Bajs ku ka mbetur i vrar polici Afrim Bunjaku. Nuk ka diçka tjetër, shohim që është një interesim jashtëzakonshëm i mediave si vendore edhe të huaja gjatë tërkohes jemi në gjendje gatishmërie për të informuar rreth më të rejave që pëndodhin këtu nga pjesa veriore e vendit. Në fakt, mund t'ju tregoj edhe për mes pamjeve, më falni se sa është interesimi mediave këtu, është një grumbull tet i madh i kolegëve tanë që janë duke përcjellur nga afër zhvillimet, por çka